Σε μια αποκλειστική συνέντευξη στην ΕΡΤΡΙΑ, ο Αλβανός Υπουργός Εξωτερικών αναφέρθηκε στο θέμα των περιουσιών των Ελλήνων στη Χιμάρα. Nga çfarë kam parë në planin, jo thjesht për Himarën, por për rigjallërimin e jugut të Shqipërisë, nuk ka të bëjë me shëmbjen e disa ndërtimeve të paligjshme apo me shëmbjen e disa ndërtesave që më pas do të kompensohen në përputhje me ligjet e shtetit shqiptar, por mbi të gjitha ka të bëjë me rigjallërimin, kthimin identitet të gjithë zonës së bregut të Shqipërisë, krijimin e mundësive më të mëdha, jo thjesht për banorët e zonës, por edhe për ata që i kanë lënë shtëpitë e tyre dhe punojnë dhe jetojnë jashtë Shqipërisë, për ta bërë këtë zonë shumë atraktive, jo thjesht për banorët autokton, por edhe për gjithë ata që dëshirojnë të vizitojnë bregun e Shqipërisë që ne kemi me një krenari referohemi shpesh si një nga perlat e vendit tonë. Επίσης, ο κύριος Μπουσάτη μίλησε και για το θέμα της ΑΟΣ, καθώς για το ζήτημα των νεκροταφείων των Ελλήνων πεσόντων του αλβανικού έπους του 1940. Është një çështje e ndërlikuar, nëmes dhe ka një zinxhir, le të themi, konfliktesh për sa i përket çështjeve të detit, për sa i përket zonës ekskluzive ekonomike, shtratit kontinental. Shqipëria e ka përfunduar një proces tillë tërësor vetëm me Italinë, një proces cilin ne dëshirojmë ta konsiderojmë model që mund tjetë udhëpërshkrues, udhërrëfyes edhe në rastin e Greqisë, pavarësisht specifikave që ka në rasti ndërmjet Shqipërisë dhe Greqisë, dhe natyrisht kemi vullnetin për të shkuar drejt një marrëveshje të drejtë, të ndershme, si që takon dyfqimve. O epiqefalist i albanikis diplomatias kratise ostoso skliri stasi sto zitima ton çamidon. Ne kemi diskutuar me palën greke në nivel ekspertësh, është një komision që drejtohet nga Ministria e Mbrojtjes dhe jemi përpjekur për ta detajuar më tej marrëveshjen, për ta bërë më garantiste për sa i përket jo thjesht vendprehjes të rënve, por identifikimit tyre, numrave që pretendohen, pra shifrave që pretendohen dhe mundësisë që i gjithë ky proces të hartohet në përputhje me praktikën më të mirë ndërkombëtare. Natyrisht që ne ende nuk kemi mbyllur pasojat e luftës së dytë botërore, si për sa i përket gjendjes luftës, ashtu edhe sa i përket respektit për komunitetin çam. Pikërisht për këtë pjesë të komunitetit çam, janë ata që Greqia nga ana e saj i konsideron si bashkëpunëtor të nazistëve. Po në fakt, kjo është sfida edhe marrëdhënieve ndërkombëtare, që shtetet ndajnë pikpamje të ndryshme, por në fund ditës demokracia është kompromis dhe besoj se ne jemi duke punuar për të gjetur një zgjidhje kompromisi që akomodon pikpamjet dhe interesat e Shqipërisë dhe të Greqisë, sepse ky është një proces i vazhdueshëm. Για τη νέα συμφωνία φιλίας μεταξύ των δύο χωρών, ο κύριος Μπουσάτη δήλωσε πως αναμένεται να είναι σχεδιασμένη με το βλέμμα στο μέλλον. Ντούκετ σε καμ θένε είναι νιν νιν μπασπισεντήμιτ και μπάσορ με στοντέντε του Ουνιβερσιτέτη Τιράνας με μίγον Τιμ Κοτσίας, që kur i me bie, cilja ka një emër grek, një përëndeshe greke hera, lexon në libra që Greqia ka një ligj lufte me Shqipërinë. Unë kam vështirë të përgjigjem rreth parë si ministër i jashtëm, sepse si baba unë mund ta kem një përgjigje gjithnjë, sepse është kjo situatë në shekullin e 21. Dhe besoj se qytetarët e dy vendeve tona meritojnë që përfaqësuesit e tyre të flasin më shumë për perspektivën.